Ministria e Financave Austrisë ka miratuar kërkesën për dhënien e të ashtu quajturës Credit Soft Long për komunën e Graçanicës, por ende nuk dihet se cila është shuma e parave që do të miratohet për ndërtimin e rrjetit të ri të ujësjellësit. Kështu ka thënë Milov Moskoljov, përfaqësuesi i kompanisë austriake Ostap, e cila ndërmjetëson në këtë projekt. Ka të bëj me një shumë prej rreth 5 milion euro dhe kjo është të tëra që të ndimojmë Graçanicën për të zgjidhur një problem të saj thelpsor lidhur me ujësjellsin. Ne llogarisim që diku në fillim të vitit të ardhshëm do të nisë jetësimi i projektit. Me rrjetin e ri të ujësjellësit është parashikuar lidhja e anvisnive në Graçanicë. Me këtë projekt planifikohet ndërtimi sipas standardeve më moderne dhe të cilësisë shumë cilësor. Kryetari i komunës Vladeta Kostiç thotë se me vendosjen e gypave shumë shtresor nga materiali DCI do të pamundësohet lidhja ilegale në rrjet. Ai thotë se pret që projekti të miratohet nga të gjitha palët. Pas këtij hapi na mbetet që qeveria e Austrisë të miratoj mjetet për këtë projekt. Ne po shpresojmë sinqerisht që shumë shpejt do të ndodhë këtë ta miratoj Ministria e Financave e Qeverisë së Kosovës. Fjalën e fundit do ta japin asamblesë të komunës së Graçanicës. Por unë nuk dyshoj që në kuvent për një projekt të tillë që pret Graçanica për shumë dekada, do të jetë ndonjë vot kundër kësaj. Kostiç është i bindur se problemi furnizimit me ujë në Kosovën qendrore do të zgjidhet me ndërtimin e fabrikës së re të ujit në afërsi të Prishtinës.